Ileja në Floj, sa politika, se të mbrosh interesat e tua, së është Ileja. Mendoj që nuk është vetëm interesi jonë, të ndëgjoni. Sistemi aktual ka një prim të fshehur, është ajo që Zoti Zaloshin e nxjerr me shifra. Nëse do të votojmë me 12 qarqe, PS-ja merr 82 deputete. Po pse se pranuat atëherë primin zyrtar të PS-së? Primi zyrtar është e njëjta gjë si primi i fshehur. Po më mirë zyrtar se i fshehur. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Kjo është mënyra, se s'është vetëm ndarja me 12 qarqe. Ka dhe një ka dhe mekanizma të tjerë, formula është për ndarjes mandateve. Çështja është që ky prim duhet të zhdukur nga sistemi. Sistemi nuk mund ndërtohet me primin. Dhe për këtë shkak ne kërkuam që sistemi të kalojë nga 12 zona zgjedhore në një zonë zgjedhore. Okej. Okay. Që për të kthyer këto rezultate. Unë mendoj që ka një, pak unë me Zotin Zaloshin ndaj një diferencë në opinione. Partia Demokratike mori në zgjedhje 14 maj 104.000 vota, do të themi që ishin zgjedhje në të cilat shkuam pa kandidat, pa bërë fushat, do teknikisht shkuam në zgjedhje me duar në xhepa. Po. Dhe megjithatë morëm 104.000 vota, që do të thotë është një trup votuesish që do të votojnë Partinë Demokratike pavarësisht sjelljes së saj elektorale. Pavarësisht kush është në krye. Pavarësisht sjelljes elektorale. Ishim një moment që nuk kishim as kryetar. As kryetar, pikërisht pra. Okay. Që do të thotë, unë dyshoj realisht që Partia Demokratike të zbresi nga 104.000 në 65.000 vota, sikur është ekstrapolimi. Jo, kjo është sot. Ne mbasi muaj mund të shkojmë 115.000. E gjykoj të vështirë dhe duke parë dhe trendin. Thonë, nëse ti në 3 muaj rrish në 110, 115, 135, është e vështirë që të zbresësh në gjysmën e votave. Megjithatë